ndërsa në pjesën e dytë shikoj një skuadër shumë të gjatë dhe skuadër të brishi nga momenti në moment, presim që skuadra kundërshtare na sulmoi. Bëjmë disa gabime, po të themi shumë të thjeshta nga futbollistët tanë, por edhe gabimi në rreshtim në rastin e golit duhet përmirësuar patjetër. Cameron Todhen, për të filluar ndoshta me intervistat, Todhe, jemi gati për të nisur? Apo e do presim? Gati, unë jam gati, po gati deri tani për të shprehur edhe unë ashtu si juve keqardhjen për këtë. Duhet ta quaj humbje se e kishim fitore në dorë, po të pësosh një gol në minutën 7-8 është fatkeqësi, është më shumë se humbje. Në një mënyrë të tillë e kishim lojën në dorë, është një siç e themi në jargonin përditshëm, është gjyna i madh. Megjithatë po pres nga momentin në moment që të vinë lojtarët, të vinë trajneri në mënyrë që të ndjejmë edhe përjetimin e tyre. Besoj edhe keqardhjen e tyre, ndoshta deri diku edhe irritimin e tyre, i kam parë shumë të zhgënjur. Trajneri Reja u fut më një herë në dhomat e veshjes me kokën ulur, me një imazh shumë i keqardhur, shumë i dëshpëruar, shumë i zhgënjur. Më një herë pas fërshëllimës tre herë të arbitrit, u fut në dhomat e veshjes i pari nga të gjithë. Atëherë kur juve po komentonit ato vërshëllimat e tifozëve ndaj skuadrës tonë, është një moment i pa shmangshëm. Besoj edhe publiku është zhgënjur, sepse nuk reshti së mbështetur i kombëtarën gjatë gjithë kohës, sidomos tifozët kuqezi, ata që nuk ndalojnë asnjëherë, nuk së mbështetur i kombëtarën, së mbrojtur i kombëtarën, e prisi një fitore kaq të madhe, e prisi një fitore në këtë fushat kualifikuese të Nations League. Është zhgënjyese, është për të ardhur keq, është nuk di ç'të them më tepër kur e hum fitoren kaq lehtë dhe si gjithmonë me atë smundjen e përhershme në sekondat e fundit. Okej, do të jemi në pritje të intervistave, sapo të kesh dikë gati, më njëherë fillojmë se jemi shumë kurioze për të dëgjuar. Patjetër do të kërkoj. Por që vërtet që sot lojtarët do të jenë vërtet fjalë pak, sepse realisht i ka prerë këmbët, i ka prerë gjuhën, i ka prerë çdo gjë, ai gol i psuar në minutën e fundit. Sot realisht Andi ka qenë ndeshje, ne nuk e di nëse mund të ndryshojmë mënyrën e dhënies opinionit apo të analizës. Ta bëjmë le të themi nga minuta 90 e kthej. Pastaj këto 6 minuta ta lëm veç. Patjetër e theksojmë dhe rithekësojmë që ne skuadra jonë përfaqësuese bëri një ndeshje të mirë sot, sidomos pjesën e parë. Por kemi ato dilema tona, kemi atë skuadrën e gjatë që e themi gjithmonë, nuk kemi kompaktin midis linjave. Skuadrat, s'po flas vetëm për Islandën, por edhe Izraeli në ndeshjen para 3 ditësh kishte shumë hapësira, çakulloni topin mjaftëlirshëm. Pra nëse skuadra është e gjatë, është shumë e thjeshtë për skuadrën kundërshtare. Nëse ne jemi ngushtë, jemi kompakt, patjetër do të jesh shumë e vështirë. Në epokën e Debiazi, skuadra lundet me një 4-3-3 ose në fazën mbrojtëse me një 4-5-1 po themi. Pra skuadra ishte mjaft ngushtë dhe ishte pothuajse e pamundur që skuadrat kundërshtare si Franca, si Zvicra, si kushdo skuadër, Rumania, e kishin pothuajse të pamundur që të depërtonin në portën tonë. Por kemi një skuadër me potencial, me futbollist shumë më të mirë se sa mendoj se sa çdo epokë tjetër, por nuk kemi një skuadër kompakte, sidomos në fazën defensive. Se në fazën ofensive kemi futbollistë nga momenti në moment ne presim janë të rrezikshme, presim të bëjnë diferencën. Siç është Uzuni, Cikalleshi, Broja, Bajrami, Aslani, kemi futbollist të një niveli mjaft mirë që nuk e kemi pas asnjëherë. Pra nuk është problemi tek futbollistët, nuk është problemi. Është problemi ndoshta ke drejtimi i trajnerit Reja, sepse skuadra nuk është e ngushtë, skuadra është shumë e gjatë. Ky është problemi jon Alban. Edhe në ndeshjen kundër si rregullohet kjo Andi? Përmendimin edhe... ton. Ti ke qenë pjesë në shumë ndeshje, problematikat kanë qenë edhe në kohën kur keni qenë ju, golat psuar minutën e fundit kanë ekzistuar dhe atëherë janë dhe sot. Patjetër. Nëse ndos në kokat e lojtarëve kur vjen minuta e fundit. Të ishim po dominoni, ishim kontroll. Do thuash 10 me 11. Nuk besoj se e bëri diferencën. Është tjetër aspekt, kam përshtypjen 10 kundër 10 të dominosh në ato mënyra për 5-6 minuta. Në vlerësimin tim është puna e trajnerit që duhet të si një italian që punon mjaft fort në fazën defensive,
por me ekipin ton kombëtar ne nuk e kemi parë këtë gjë. Kemi parë një skuadër shumë të gjatë, shumë të gjerë dhe shumë të lehtë depërtueshme. Marr një shembull në ndeshje. Po pse mund të ndryshojë nga pjesa e parë tek pjesa e dytë kështu në këtë mënyrë? Po në pjesën e parë kishim ritëm në këmbët e futbollit, kishin energji, ku topin e xhironin mjaft shpejt, por në pjesën e dytë u tërhoqën me disa gabime që erdhën në vazhdimësi të futbollistave dhe në fund fare erdhën deri tek goli. Mund të shohim pa golin e Lejanit ose ndoshta ta nisim nga kartoni i kuq.